Po ta harroj se do kishte shtrëngim duhesh me mua, pa lema të çepalla. Nuk mund të ndodhte kur ajo. Nuk ndodh. Jo, do shkoja për të përfaqësuar ju aspiratat demokratike të shqiptarve. Pra, as këto, shkoj si monist, u kthye si monist, natyrisht me dosjen në shpinë të incineratorve, me dosjen e portit Durrësit. Tani, rikthehemi tek rreziqet e Durrësit. Pasi i zhduku një nga simbolet më të bukura të qytetit, kullën, torren, e cila ju e dini vetë, her pas here fiton të një gjallëri të madhe artistike, përdorej për unë kam pa çfaqe brenda saj, në mjediset e saj, e zhduku, e zhduku për të mbush xhepat me betonin. Tani, i është vërsul portit. Porti i cili është një pasuri prallore e Durrësit, historike dhe sotme. Duke e quar portin në Porto Romano, merr me kompaninë e Emirateve të Bashkuara Elemarin 1 milion metër katror. Po 1 milion metër katror i thonë qytetarëve të Durrësit 1000 ose më shumë euro për banor. Po atëherë, pse si bën aksioner ti, ta supozojmë se vërtet porti mund spostohet. Ktheja unë aksionet, tokë publike është ajo. Si mund t'a përvetësosh ti atë? Si mund t'ja japish ti? Po sepse në mënyrë absolute ke aksione. Ça ndodh? Don të implikoj NATO-n. Është i pandalshëm. Është i pangopur. NATO thot, kam bargati një, do marrë pjesë të një port të mahnitshëm në Porto Romano. Po se ku kanë qenë portet e mahnitshme dhe ku janë, i dinë mirë shqiptarë. Nuk thot as tek bishti i palit. Po aty e ka, sepse aty ka vendosur. Natyrisht NATO nuk bie në këtë pozicion. Por dhash këtë shembull, ky nuk ka kufi, nuk ka të ndalur. Ky njeri firmosi 420 milion euro afer të djegësave. Shifim, çfarë ndodh se ju, po ju ndalim një moment e këte. Në qofë se ju lexoni akuzën, akt akuzën e prokuroris, ajo fillon për përdorim të metodet paligjshme në prokurim dhe korrupsion. Po pse? Sepse Edi Rama ka firmosur aferën e madhe me negociata të mbyllura. Me negociata të mbyllura e cila është e kundraligjshme dhe cilën ja ka kundërshtuar vetë agjencia e prokurimeve publike. Tani shndodh me spakun. Spaku nuk merret me trungun. Se po të merret me trungun, Rama boll vollë ik dhe shkon qeli. Kjo është absolute. Merret me degët, merret me degët, se si ka shpërndar lefteri, ka vjedh lefteri, pa diskutim, nuk ka asin dyshim, si ka shpërndar paret e tjerë, por nuk kapet. Nga erdi kjo afer, a i firmosi me negociatat të mbyllura. Pra, ndodhë gjithë shka, po jo pse u akuzua, pse u hapë teshtja.
nuk hetohet se duhet hetohet rama. Tani, a është ky, nuk ka njëri më të rrezikshëm se këtë sot. Ky rreziku i vërtet i Shqipërisë. Se ky e din që nuk ka vend tjetër mbi tokë përveç se në qeli. Nga do që të sillet, vendi i tij vetëm është qelia. Të flasim të vërtetën. Në qofë se sheshi ushtoj, bol vodhe ik, ushtoj i tilë sepse aja ka vendin atje. Aje dirë këte, ndaj dhe gjdo ko që i kalon, aje bëhet me rrezikshëm për vendin dhe për të gjithë Shqipërinë. Misioni ynë është sa më parë të shpëtojmë Shqipërinë nga ky regjim. Ne treguam një prani masive me 7 korrik, por ditët duhet i bëjmë, duhet të punojmë me të gjithë mundësitë tona, me ata të cilët nuk janë akoma të bindur, me ata të cilët janë qytetarë shumë të mirë, janë njerëz të ndershëm, janë punëtorë, por e përcjellin me një indiferencë këto zhvillime. Nuk kanë akoma besimin që duhet kenë tek fronti për shpëtimin e Shqipërisë dhe Partia Demokratike. Do të bëjmë çdo gjë për të fituar mendjen dhe zemrën e tyre. Unë jam sot këtu më shumë për të ndëgjuar ju.